Këtë imin e traditën e analiza vea. Po, analiza është do mësë dëshmëri, nuk ka lidhë me traditën. Po, nuk ndodhë, nuk është se ka ndodhë ndë njërë. Po, partia punës ka pas element analizës, nuk pas ka partijë, nuk pas ka partijë në demokraci. Pas në ndjetës. Po, zoti Korreshi. Unë në mbajmë mend, patë që e 2007 që kam qenë për strukturët e partijës demokratike, nuk mbajmë mend në analizë, përveç 2009 dhe atere ishin pushtet, por pjesa tjetër ne nuk im vërtet e mamë të mamë analizë. Që të shqiponim shtacit nga seri në Kolumbia. Jemi knaqër në 2009 të quajtëm edhe pak analizë që ishe po ajtë të diskutuam që fitu që nuk gjukojë, si në Romë në Lashë, edhe Lamë në Aqë. U mendoj që pa tjetër mund tjetë, pati një element dhe 14 maj, me të ndrejtë e mënyrës e që ishte për dhe. Për mani mënë qëndrimet e mija, por edhe qëndrimet se si ishte partijet demokratike, ku diskutuaj që edhe për shqitën e kandidatë dhe tjerë më radhë, pati nga lëndë do të ndryshme dhe. Nuk i bëri mirë për desë më të ndrejtë, sepse ti hyre me dy lista në pavarësi se vendë në bështetën kandidatën eri themelimi, por hyre me dy lista. Përse njështë e një kakofoni dhe nuk e gjendë do të rezim, pra nuk pati një maksimalizim të gjesë. Fakti sot në ndryshime 14 maj që i ka vazhduar për teksa që mund tjetë një pjesë e 14 maj, pa tjetë që nuk zgjon optimizm, por nuk është realja jo që ndori. U mendoj që një minus tjetër që ndoshtë të duke që ka zbergje, është të qëndrimi i lider të opozitës në arrest shpirë. Ka tjetë karizm dhe e di mirë, zotë i lezi që tjetë karizm ku del kryetari në gjdo qytet, ku bënd takime, impakti është krejt tjetër, pa. Ti e këta një... Del kryetari ku ka që a thotë, del kryetari ku s'ka që a thotë, del kryetari thotë unë me 14 maj se më vodhën votat, një retorike për sëmitur 300 herë. D'akord, po, shko. Qa impakti dhe? O nuk është Mesia Sali Berisha, burë, dhe Mesia ka një... Jo, nuk të thash... Mesia ka një mision pa jep impakt, më burë. Si jep impakt, ku mas 14 maj. Ky ka unë tropojën kukës dy herë, burë, qa impakti dhe japi kë? Qa dhe bot Po ju me jo, tonifikon struktura... Po qa unifikon, më unifikon, unifikon regullat morali, ku s'ka morali, tonifikon, tha. Tonifikon. Tonifikon struktura, pra... Tonifikon. Qo, njëzit kanë vudh jam struktura, të tonat janë shpërbër, nuk kanë vudh jam, më kërësh. Por veç e ka shpërbër ka ko, por me takur, qo, ka tjetër impact me takur kryetarin e partiz dhe tjetër mos takosh. Besoni që të nëvikojnë strukturat, pra në takimet të është ndryshe si me e parë gjithmonë televizora apo në shkurët të ka i poshë balkonit. Dhe unë mendoj që, sinqerisht, është një minus shumë i madhë për strukturën partijës demokratike, se dhe një, edhe ne nuk kemi një kontakt me kryetarin e partijës, dhe thek ti tja thot ati, tja thot ati tjetër dhe shumë abedit dhe një. Ndaj që kjo është një minus i madhë, e dyta një minus i madhë sot që duke dhe pozita i ka në rënë kuplet, dhe është mënyra se si do të funksionoj me pjesën tjetër të opozitës. Mënyra se si do të operohet. Unë gjykoj që opozita njërë dhëtë qarë në vizit dhëtë bërë për të regulluar e situatën. E para njërë mos të vënojnë me drituës të qarqë. Nuk ka pëse vënojnë me dhe që apretë me. Fillojnë punë. E dyta, në gjera e listave, pa tjetër që duhet... Për që do këtë një tjetër debat për zgjedhjen e drejtuesve të qarqeve një. Okej, tani, e para, e dyta, do të këtë debat e për listat. Por, në që është do t'japësht 5-6 muaj ko, unë të them që ka fati fundit për të nëzirë këto është njësoj me dreketin e presidentit për shpadhen e datës zyrtare. Sepse ti nuk mund presësh me për gjenë e listat dhe bërë një që vërdhjen hje. Që ata që njësër pretendosh të keshë një qeverin të dinë dhe shqiptarët se kush do tjetë qeveria, kush do tjetë kërëmisë dhe qeveria të tinë dhije, në mënyrë që ata të mërë me në një nga këta ministrat, balë për balë dhe jo të mërë me shukuturu të flasim dhe për bujësin, dhe për plerat, dhe për detin, dhe për kometën a lejë, gjithë se cilin nga ne, por të fokusohet element veçantë në fushën veçantë ati ku ka dhe forcën e tyre që njojë. Pra, në qëmë se nuk bëhet me, në qëmë se lem 285 ditë para, ne dim që do kemë 30 ditë kohet dumë për të pajtu me një tjetën dhe 15 ditë do bëjmë fushatë, sepse ne do zbusim tonë, do ullim gjakrat, të bëjmë një pyetje pak më të drejtë për drejtë, sepse tek e fundit demokratve u intereson rezultatin në fundë. Dhe ju thoni që do përcaktohen drejtuesit e qarqeve, do dalin listat, por a ka një kandidat sot Partia Demokratike për kryeministër? Duke qënë se leadershipi i saj është në kushtet e izolimit, është shumë e rëndësishme kjo?
Pra, kur do dalë në këtë moment, deri në këtë moment, ajo partia ka kandidat. Pyetja është shumë e drejtë për drejtë. Është Sali Berisha. Me gjithë rregullat dhe normat e demokracisë. Prandaj po them, a ka një përderisa ne pranojmë që kjo puna e mrena partive mund të vjetësh, mund të bësh, por çështja e mrena partisë dhe s'na intereson. Jo, po sepse e theksoj pak më parë që është problem leadershipi dhe normalisht përderisa ka një lider që është në kushtet e izolimit, që nuk mund të bëjë takime të drejtë për drejta me elektoratin. U zgjodh Beleri në Parlament Evropian dhe u liru nga burgu tash. Është në shtëpi Beleri. Krimin më të rëndë, një njeri që arrin kryen një krim kaq të rëndë dhe del nga burgu, edhe një përdrita duhet të jetë akoma në burg. Imagjino se ku që don sistemi jon, sistemi që kemi ndërtuar ne. Sistemi drejtësisë, sistemi domon gjithë bashkia e ligjeve. Pra, ka një kandidat për kryeministër. Kryeministri nga ana e opozitës do të jetë Zoti Berisha. Po patjetër siç e kanë lënë, siç e kanë lënë të hapur që mund të ketë njëri tjetër. Por pikërisht pra prandaj duke qenë se e kanë lënë të hapur në momentin që spërcaktohet. Po s'është po ndikon edhe kjo, ndikon. Po s'është çështë hap kokoshka çka del na patatina ta bëjmë kryeministër. O Fiori. Po si do? Po dëgjojmë, a kupton që këtu po flitet për një çështje që ka shumë rregulla dhe po e dëgjojmë si ti je kryeministri dhurat nga kokoshka, del na patatina ti thu ti je. Kryeministri është një njerëz që strukturohet në opozitarizëm. Nuk është një njerëz që ja u ofron. Po nuk jetu ofron top model, nuk i ofron top model shqiptarëve për kryeministër. Shqiptarët janë në kërkim të një alternative qeverisëse. Alternativa e krau zotit Berisha ka zotin Berisha dhe s'ka kuptim të jetë një tjetër se nuk e ka staturën nat mjedis, një tjetër që të jetë. Okej, pra, në rregull, po duhet të thotë. Si do e marrë? Berisha e ka lënë të hapur këtë pjesë. Ose ajo është po përcaktuar apo jo zoti? Zoti Berisha nëse do ta lejë të hapur, zgjon shkruan zgjedhjet, ke shkruar zgjedhjet që në 2021-shin 2022-shin zgjedhet rregullta, ai që do fitonte do kishte ndërtuar staturën e tij për kryeministër deri sot. Kë nuk është një muaj përpara. Çfarë kryeministri është ai? E para një herë unë gjykoj që duhet parë situata se si do të evoluoj situata e zot Berisha, nëse do të kemi ndryshim masën, do të kemi një pushim çështje apo do të kemi agravim situatës. Dhe kjo është një diferencë shumë e madhe që në gjykimin tim, por duke parë se çfarë ndodh për ditë dhe çfarë krimesh ta quajmë shtetëror bën për ditë,